Mënyra më e mirë e devotshmërisë është largimi nga dëshirat e pshore. Kjo thonje thekson rëndësinë e vetpërmbajtjes dhe shmangjes nga tundimet e dëshirave. Kurani na ofron vargje të shumta që mbështesin interpretimin e kësaj thonje. Për shembull, në suren Enam, ajeti 151, Allahu thot: "Thuaj, ejani, unë do të lexoj ato që Zoti yt ju ka ndalur. Ai urdhëron që të mos i shoqëroni atij asgjë, kurse prindërve trajtim të mirë dhe mos i vrisni fëmijët tuaj nga varfëria. Ne do të ofrojmë për ju dhe ata. Dhe mos ju afroni imoraliteteve, asaj që është e dukshme prej tyre dhe asaj që fshihet, dhe mos e vrisni shpirtin që Allahu e ka ndaluar, veçse me të drejtë ligjore. Kjo ju ka udhëzuar që të përdorni arsyen." Ky ajet nxjerr në parë rëndësinë e shmangjes së imoraliteteve dhe dëshirave e pshore. Është përkujtues se Allahu e ka ndaluar përfshirjen në çdo formë imoraliteti, qoftë ajo e dukshme apo e fshehtë. Duke e përmbajtur veten nga dëshira të tilla, ne demonstrojmë bindjen tonë ndaj Allahut dhe përkushtimin tonë për të jetuar një jetë të drejtë. Një ajet tjetër që mbështet interpretimin e kësaj thonje gjendet në suren Jusuf, ajeti 24, ku profeti Jusuf është lavdëruar për drejtësinë e tij dhe aftësinë e tij për t'i rezistuar tundimit. Dhe ajo me siguri vendosi ta josh atë, dhe ai do të ishte anuar ndaj saj, po të mos e kishte parë argumentin e Zotit të tij. Dhe kështu ne duhet ta largojmë prej tij të keqen dhe imoralitetin. Vërtet, ai ishte nga robërit tanë të zgjedhur. Ky ajet nxjerr në pa historinë e profetit Jusuf, i cili u përball me tundimin e një gruaje që u përpoq ta joshte atë. Megjithatë, për shkak të devotshmërisë dhe frikës ndaj Allahut, ai ishte në gjendje t'i rezistonte qëllimeve të saj. Ky shërben si një shembull i fuqishëm i rëndësisë së vetpërmbajtjes dhe pasojave të nënshtrimit ndaj dëshirave të dikujt. Në dritën e këtyre ajeteve kuranore, ne mund të kuptojmë urtësinë e thellë pas deklaratës së Imam Aliut. Forma e mirë e devotshmërisë nuk është vetëm të përmbahemi nga kryerja e veprimeve mëkatare, por edhe të shmangni në mënyrë aktive situatat dhe rrethanat që mund të çojnë në zgjimin e dëshirave e pshore. Duke vepruar kështu, ne mbrohemi nga rënja në graskat e imoralitetit dhe mbajmë një lidhje të fortë me Allahun. Imam Aliu, i njohur për diturinë dhe urtësinë e tij të thellë, theksoi rëndësinë e vetpërmbajtjes dhe vetëdisiplinës. Ai e kuptoi se duke u larguar nga dëshirat e pshore, mund të arrihet një nivel më i lartë shpirtëror dhe të forcohet marrëdhënia e tyre me Allahun. Kjo thonje shërben si një përkujtesë për muslimanët që të jenë të ndërgjegjshëm për veprimet, mendimet dhe rrethinat e tyre dhe të përpiqen për një nivel më të lartë të devotshmërisë. Si përfundim, thënia e Imam Aliut na mëson se forma më e mirë e devotshmërisë është të përmbahemi nga kënaqësitë dhe dëshirat e pshore. Duke shmangur situatat që mund të çojnë në zgjimin e dëshirave të tilla, ne mbrojmë veten nga rënja në mëkat dhe mbajmë një lidhje të fortë me Allahun. Kjo thonje është në përputhje me mësimet e Kuranit, i cili në mënyrë të përsëritur thekson rëndësinë e vetpërmbajtjes dhe pasojat e nënshtrimit ndaj dëshirave të dikujt. Allahu na udhëzoft të gjithëve që të ndjekim rrugën e devotshmërisë dhe drejtësisë.